Është koha që të bashkëbisedojmë me disa nga kolegët e mi nga Desku Informativ, të cilët do të na tregojnë pak më shumë rreth peripetive dhe gjithçka që ata kanë kaluar gjatë këtij viti. E në vazhdim do t'i prezantojmë me rend ku fillimisht po e fillojmë me vetën e tij, i cili është shef kamere, ka shumë gjëra për të na treguar sot. Gjithashtu Florieta Denjani, Fidan Zinullau dhe Fetie Kamberi, të cilët janë gazetarë nga Desku Informativ, siç e dashmë herët, e do të na tregojnë shumë gjëra sot. Mirë se erdhët, është kënaqësi që kemi sot në studio. E di që jeni mësuar me qenë shumë serioz zakonisht në punën e juaj, po 410 që është seriozitetin jashtë anëderës, e po vazhdojmë një bisedë pak më të relaksueme, edhe gjithmonë duke i kujtu nështa gjithë ato momente që e kanë karakterizu vitin që sa po e lënë pas. E këshim njës me vetonin, duke e nderu kështu. Fandit. Veton, në shkëna si të kemi studia. Fandit, për tisë. Po e njësi me ty, trego pak për vitin se si ka shku për ty. Vitin 2023 po për i fillime. Mundemi ta konsiderujme edhe për i fillime, po gjithë sëse po e bëjmë 2 vjeta. Po e... Nëse doni për i fillime, kësha fillu, nësi stafi kamermona, dhe kamermona këna fillu prej tetorit në vitë 2021 dhe 5 mujtët këna gjiru vesh për arkiv televizionit që kur starton Desku Informativ me lojme mës me pas probleme nësë ndodhë një njarje për shambull jashtë qytetit dhe sa shkon ekipe për shambull Deçan, Dragash, kudo me qenë pamje me pas të qëfar do lojnë njarje që mënët me ndodhë në atë qytet. Edhe ditën edhe natën kena gjiru, kështë që arkivën e kena lirësht mund të them që shtyju me gjitha televizion në Kosovë. Kena mujtë mu shtyju me gjitha televizion në ditën e hapjes televizionit. Po shumë mirë, ke eksperiencatet e tjera, jetë themeluas, po themi, praktikisht i 3 televizioneve. E vërtet. Tani të prego, pse shtyjemi, edhe mund të shtyjemi lirësht në 3 televizionet tjera? Së në di sa kanë arkive dhe qka kanë punu, ose qysh kena punu në televizionet tjera, ma mirë me thonë edhe i kumë po dhe qka kena mujt me bo dhe që s'kena bo në televizionit tjera, edhe përshka këtë eksperiencës që ato i kena përmirësu dhe i kena bo në të vëni. Unë më mendoj që diçka tjetër që duhet me shtu këto janë edhe kushtet, sepse saher kem pas musafir në studion e 410 gjithmonë, kusht dhe që ka hy më rana, ka do kësi me hy në hotel me 5 vje, krasi me kushtet që s'do televizion tjetër i ofra. Ashtë e vërtet kushtet, sa i përket kushtet kamermanav, sincerisht i kena kushtet e mira, dhe lirës mund të them që është i vetëmi televizion në Kosovë që i ka zyrën e kamermanat. Adin, këto se ne na televizorin e shohëm, që është kena shef na kamermanat ose gazetartë ose montazheri me pa storjen. Jashtë kamera këtë diçka tjetër. Unë e din televizionet tjera që nuk ka zyrët kamermanat, na i kena. Zdo kamerman e ka dolapin e vetë, milan senet personale, numri kamerav, aparatav, pa i sef që i përdorën është bëjegi e mirë dhe kushtet i kena, vishë du të me punu. Êshtë interesante që shikue se zakonisht nuk është se i shohen këto gjana që ndodhen mbrapa kamerave, i shohen eventualisht ato përmbledhet e vogla që ne detyrimisht apo kushtimisht i transmitojmë në televizion, kështu që ka shumë gjana me tregu që ka ndodhë prapa gjithë qka që shikue si eshe, si produkt final. Ju të tre jeni ma shumë me terenin, përvec se kushteve që përmendën këtu në zyre, gjithë se si përbesoj që edhe për juve ka qeni vit bajegi sfidues për ditë gjitha. Unë në fakt të venishtë që si mediumi me i ri në tregun mediatik në Kosovë, ka rritur që tjetë prezent, me insistimin e gazetarve, ka rritur që tjetë prezent në pothuajse se cilën gjarje të madhe që ka ndodhë në Kosovë, dhe jo vetëm në Kosovë, në gjatë këti viti kemi qenë prezent edhe në shtetet në rajon, po ashtu edhe pas liberalizimit të vizave edhe në shtetet evropiane, pra të venishi ka rritur që të sjellë të këshikuesit në gjarjet më të rëndësishme dhe temat më të rëndësishme që ka ndodhë në vend. Një fakt që mund të përmendi, kemi qenë ndoshta televizioni i parë që ka vizituar Rashkën në Serbisë, zyren e cila për 2 dekada ka lëshuar targa ilegale për sërbet që jetojnë, për shtetasit sërb që jetojnë në veriju në Kosovës. Pra kjo, nëse nuk avej, ka qenë 2 javë pasi që pala Kosovare dhe jesërbe në Bruxelles janë marur, në fakt janë dakurduar, për që Serbia të mos lëshoj targa ilegale dhe Kosova të mos shqiptoj gjoba. Ne kemi shkuar 2 javë pas këti vendimi,
për t'ju sjellur shikuesve lajmet më të fundit nga Rashka, që ka qenë që Serbia po vazhdon të lëshoj targa ilegale për qytetarët serb që jetojnë në Republikën e Kosovës. Dhe me sa kam informacione nga brenda qeverisë, kjo kronike të Venishit është përdorur edhe në Bruxelles, në tryezën e bisedimeve nga pala kosovare, të cilët i kanë demonstruar pra me pamjet e të Venishit, është demonstruar edhe palës ndërkombëtarëve ndërmjetësuesit se Serbia nuk po e zbaton dakordimin e Bruxellit. Pra kjo ka qenë një motiv shtesë për neve dhe besoj që do të vazhdojmë në këtë formë edhe në vitin e ri, pra në vitin 2024. Me qenë se veqe nise, sot për lajmëroja dhe shikuse që jemi pas kenar, s'ka pytjet pregaditura, s'ka kur gjithë, gjithë shka është, po themi, ndoshta në të mirën edhe në kujtimet që i kemi gjatë vitit, po e nisim pikrisht me këtë video, me qenë se veqe dhe e përmende. Regjia më bënë me dje që e kemi gati. Zyrë në rashtë të servis për dy dekada me radh janë lëshuar targat për qytetarët sërb të veriut të Kosovës. Po, t'lutem, Fidan. Po, në fakt të jenë pamje të cilat kemi... E gjitha ja që duket në ekran, pra që është transmituar një story dikon ofër 3 minuta, janë 5 minuta pun në aty kemi pasur jashtëzakonisht presion, në fakt ofër kësaj zyre që lëshon të targa ilegale për veturat që qytetarët sërb nga veriu i Mitrovicës dhe nga 4 komunat në veri të Mitrovicës shkojnë dhe registrojnë aty automjet e tyre për 2 dekada me radhë, ofër aty shumë ofër, në fakt vetëm një rrugicë ndante me kazerme në ushtrisë sërbe në rashtë servis, në fakt pas gjirimit tonë aty, me njëherë jemi ndaluar nga ushtria sërbe fillimisht, pas taj edhe nga policia sërbe, dhe në fakt jemi mbajtur dikun për 3 orë, dhe risa e në marrë me verifikimit të komenta se qëfar përbëjmë aty, kush jemi dhe e kemi paralimruar ardhje, në fakt në një ditë para se të shkojmë në rashtë, kemi dërguar një email në Ministrinë e Punëve të Brendshme të Serbisë, të cilën e kemi paralimruar shkuar jenë tonë aty. Në fakt nuk ka qenë një teren i letë, nuk e dishëm fillimisht se qëfar përveprojnë autoritetet serbe, nuk ka qenë një ambient as pak miqësor, por që faktikisht në pyetjen e tyre drejtuar neve sa kemi gjëruar diçka dhe aty ne jemi përgjigjur se jo, kemi qenë së bashku me kamermanin Ekzon Jashari dhe me Nexhatin dhe vazhdimisht Nexhati që është punëtori i Venishit vazhdimisht ka përkthyer për neve dhe në pyetjen e tyre sa kemi gjëruar ne jemi përgjigjur jo. Në fakt na kanë besuar dhe na kanë lëshuar për Kosovë. Pra se kemi sjellur parashikuesve pamje reale të qytetarëve serb duke dalur me tabela në duare që është një fakt që Serbia nuk po e zbaton marrëveshjen ose dakordimin e tyre në Bruxelles që kishte ndodhur vetëm disa ditë më parë. Dhe në këtë formë kemi transmetuar menjëherë atë natë në edicionin qendror të lajmeve dhe një kronikë që ka bërë Jehon të Madhe, pra si që thash është përdorur nga informacionet që kemi është përdorur dhe në tavolinën e bisedimeve në Bruxelles. Pra është një motiv shtesë dhe një tregu se gazetarët të Venishit në përgjithësi, si ata të portalit dhe po ashtu ata të televizionit së bashku me ekipin teknik, kanë qenë prezent në ngjarjet në ndoja dhe ka sjellë informacione të rëndësishme për shikuesit. Po mundona më ndurlit me gjithë që po themi të bëjmë një mishmash bisedën, a, se po më duket kam shumë pyetje për Fidan, po gjithsesi s'po duam milion edhe vajzat tonash. Fetie, tha që ambienti dhe gjithçka nuk ka qenë as pak miqësor. Ti ke qenë edhe në situata tjera, të cilat ndoshta ja vlen të përmenden, po gjithsesi cili ka qenë momenti që ka karakterizuar po themi vitin që po lëm pas. Tash për 2 vjet na kena pas ulje dhe ngritje kështu të gazetarëve, ka ditë në teren që ndoshta kemi dalë me zërë, e ka ditë të tjera ku me nëzisë kemi pritë me dalë. E kësha thonë këta për veri jo, për shkak që nuk kemi lodhë asë një ditë edhe asë një minutë. I falenderona krejt kolegëve të mi, si gazetar, si kamermana, cilën kena pas bashkëpunim dë vazhdushëm të theme, ditë e natë, për neve s'ka pas rëndësi sa është ora, veç kena bisedu e kena pas grupin ku thonë nesër, kena më unisë, pas më njës. Edhe në pas më njës, kër arreqëm të dera, ishen 4 ekipet u njës gati për veri. I këra mbullu në do shta them mas mire, se këra pas kushte, i këra pas kirët, kamerat, ekipën, jena koni numëri madhi gazetarve i cile jena njës sdo dit. Tane e këra pas edhe ndrimin e dytë, u konë sfit dhuratë se për hertë parë këra raportu që ashtu.
Na kena raportua dhe vitin e 2022-ës në veri, kur jo në kohën barikadat, e kemi nis 2023-ën me targat që përmendet dhe Fidani, u kohën një farë tensioni në mes veriut edhe qeverisë të Kosovës, pra qytetarëve të veriut, për shkak të targave që nuk i ktheshin prej targave ilegale në RKS. Hënëm në vitin 2023 pikërish pra, pastaj edhe me kryetarët e rinj, zgjedhjet e parakoshme atje. Njëherë i kemi përcjell zgjedhjet, si u kryen zgjedhjet, betimin e kryetarëve dhe prej betimit kryetarëve pjesa tjetër që thonë histori. Janë disa foto të mia që shkemi raportu. Mujë me thonë që kjo fotografi me gishtin lartë të bom virale, mas shumëtin, ndoshta në qatë periudhë folë te për shumë, për shkak që për balë me janë disa persona cilët janë gjithë me maska. Qëto e kena pas gjithë ditë në veri, këtu janë veç disa foto që e kanë dokumentu na që shkemi raportu. Jemi konë mesën e këtëmve, ku na kanë shoh, na kanë bërtit, me pjestartë familjes, të na thonë mediat pushtetit, me krejt format. Unë pak e një gjuhën sërbe dhe këmë bujnë të mi kuptu edhe me ditë se që ka po na thonë, po... Ama ti e tregu shumë e forcëve tje, e kemi një video pikrish ku tregonë këtë forcën të ande. Se disa jëmë tregu e forcën, atë momente ti veç tjesht reagon që ashtu qysh njëhësh momentalisht, nuk ki ko me mendu shumë gjatë se që ka me bo, ku me shku, ku me hyja, qysh me ja dalë, po tjesht e bon që aty për që aty unë i kom pas disa diskutime me kamermanet e vetonit, ku na më thëjshën, a je mërë normal, a me nëndë që këra më këthuja, dhe në që këra më këthuj në Prishtinë. Po, unë i falemderon atë për shumë atëne që së më kanë lonë asë një moment vetë, më ka rama shumë të me ndjekë Liposaviqin me Egzonin, nuk më kalon në asë një moment më njësë për dykon nëse nuk është ajmë bra pa meje, gjithashto i falemderon atë për shumë shoferve, cilët kanë reziku të qëndru në kjerë dhe të në aprit, ndoshta në venin më të pasigurt, po veç më konë atë sigurt afer të në. Po ndjekim pikrisht atë videon që është bërë virale, përveç fotografis është edhe video ku të regon atë forcën tonë dhe impulsive në është, apo gjithë të si ke të regu forcë. Shqiptare, po imbajnë afër vetës, si që po shini në pamje, janë disa personat të cilat po kërkon që të largohemi dhe vazhdimisht po thonë që këto është Serbia, duheni të largoheni nga kjo... nga kjo... Përveç që po në kërkojnë me këng të largohemi, ata vazhdimisht po në shanë gjuhën e tyre, pra në gjuhën sërbe, duke kërkuar që të largohemi nga këto përshkak që ne po raportojmë, jemi 10 media këtu në komunën Leposaviqet e cilat po raportojmë, ku pak metra largneve janë edhe pjestarët e këforit. Ndo që me dhe një tjetër video, për cilën vetia, vetë se e spjegojnë do shta dhe këtë pjesën e sharja dhe këtë situatën që ka qenë atje. Po, po du me ndëllidh pikërish me këtë video dhe fotografinë, që këtë video ka ndodhë mas momentit që ju ka thy kamera e Egzonit, edhe mu për një moment mu ka dokë që më ka ra krejt puna dhe krejt mundin tokë. Kër e kom po në qatë gjendje, kamerën, Egzoni u konë të e gjiru momentin se qysh atana u ka në frue dhe dikush i ka më shumë e boks kamerës, objektivit, ka ra në tokë, edhe kër e kom po objektivin tokë, mu ka dokë që kom ra në tokë, one, Egzone, edhe krejt puna jonë që e këna bo për që ato ditë në Leposaviq, që ato ju konë edhe reagimi jam që ashto kur ma frohet, edhe i thëm që mësë në praka, dhe në mësë në prakni, ofri, kesha disa kolegë tjertë medjave tjera, po ndështë ta jena konë në një perimetrë të thëm shumë tepër me njerës, që edhe lëvizjen e këna pas pa mundur nëse, po thëm cërës e kështu nuk në ndimojnë vetë ata. Nëse nuk nga kanë qërë rrugën ata, nga kena pas të pa mundër me dalë që shemi kone dhe të rëthumë që shepat edhe në video. Mu, në po duhe me ndëllidh pak edhe me vetonin, veton, je bo nervoz? Kur ka ndodhë kjo moment, edhe jo vetëm kjo, sepse ne kemi edhe një vetur të Diegur, e kemi dëme që janë
po. Shqyrë që s'kemi pas dëme në njerëz, kjo është më e rëndësishme ambi gjithashtu. Çto deshta më thon, mbi gjithashtu jeta e njerit. Unë gjithë kur të nisët ekipi thon, mas pari koka ju. Ekipet, jo vetëm kameramanët, po gazetarët, gazetarës apo edhe shoferët. Çka është më rëndësi për neve? Kamera u dëmtu. Nuk është vetëm një kamerë që u dëmtu. Dy kamera i kena të thymë në teren edhe një kert djegur. Po, fatin fatkecish që në njerëz jena okej. Okay. Është gjithë shka në regull, këto jonë diska që bljet me pare, edhe kur gjokur kujna. Në qatë rastin e dy që kënëshin ata fëmija Kosovar Zemra Sërbis, aty kamermani arbre është lëndu me gur, e ka pas kamën e gjakosur me gur. Dirë më të cikë që edhe Albini, një kamerman tjetër është lëndu në të nxarjen që jënë sulmu gazetartë. Do me thë, jënë lëndimet leta, po më gjitha është lëndima. Une nuk mui me flejt i qetë, deri sot këthejt ekipa. Kur thëmë këthejt ekipa, treshja. Gazetar, kamerman, shofer. Dhe sot këthejt në shpion e smuj mu ka një qetë, në ashta vrena dhe në koridor, që jëmë në tension deri sot këthejt. Se une gjithë e logarite, zotë më se bo, kamera u thy. Po, të ki kështë ndodhë diçka e këzonet, albinet, cilit do pi kamermanav, që ka i thëmë në babës, nanës vetë, gruzë vetë. Edhe pse e kena punë, bi gjithasht siguria, me pas njerë siguri në nivel, tani këtu tjera të kurgjës janë. Gjithasht ka pas edhe një keq kuptim, apo po themi një keq informim, sa i përket pjesës kur ka qenë, kur është djegur vetura në këtë. Kur është djegur vetura, jënë disa pjesë në veri që nuk bojmë valjtë e telefonit, dirë sa kun folin, se mu më theshin që është gjithë shka në regull. Po unë e pa fol me Burimin edhe me Valmirin, Valmir Galopeni ka qenë teren, unë e pa fol me dytë në telefon, për mu nuk ka qenë kur gjithë në regull. Edhe pas në i moment kur kemi ndu që ka pas persona brenda veturës? Mu gjithë shka në bjen men. Edhe kur gjo mirë nuk bjen men ato momente, veç të senet këshia. Tjo mi sinqerë, dhere sa kun folin e me Burimin, tri kamermana ju njës për veri. Mi ju dalë në dim nëse ka nevoj diçka ju nguju dikon, edhe pse disha që është distancë, po nuk më isha menajti qetë. Sto, dhe ishte me përmend, kur nuk komunikojshem, kur nuk ishem... Shumë është problem. Valë, në momentin që keshim val, ekipët ishin 30 thirrje, 15 mesazhe prej njerëzve, ku jene, a jeni mirë, aden, po e mira u konë që kena arrit për një kohë shkurt me Vetonin, edhe me Valonin, me i ble edhe numrat andej, pra numrat MTS të servis, edhe pasaj kena pas komunikimin pak më të letë, pak më të thjeshtë. Një tjetër eksperiencë e ka, Florieta? Nga i njëti venda, po qëndrojmë pikrisht të veriu me qenë se kështu e njësëm. A daldajt, anë e zdry po mjog. Vjetëve gjithë ka ditë mi rëzu krejt planët edhe krejt mbarvajtën që ka pas disku ditëve normale, kur ka ndodhë diçka komplet krejt fokusin e ka marrë. Êshtë këti fokus? Veriu, po okej, edhe normal që ka pas momente serioze dhe situata e tensionimit ka ndiku edhe vetë në gjendjen tonë, kështu që me thonë emocionale dhe krejt, po kena ditë nështë në vetë vetit me akthy pak humorin ose me ditë me ngritë moralin për shkak se mos më u reflektu edhe në kamerë që ajo shumë tensioni edhe brenda ekipit, mënyrë që me bu një informim të sakt edhe me paraqit edhe gjendjen e reale. Le themi kështu që vetë në ekipit që shkemi qenë ekipi i televizionit, po ashtu edhe me ekipet e medjave tjera që se zakonisht në këto ngjarje ka shumë ekipe në teren, ka shumë ekipe prej medjave tjera që do më zdo kërë me pas komunikime dhe koordinime në njërë që mos me u rrezikua si jona palë, po edhe më konë për njëna tjetërën në teren. Pëlqeu kjo momenti kur tha që janë dreqin vetës pak, sa do pak që situata, si do qovë që situata mund tjetë shumë e agravuar dhe nështë edhe në momente shumë e rezikshme, gjithë sëse vetës mundohemi një abu pak më mirë. Në këtë rast e kemi një video, kjute. Ose ndoshta në publik transmituat një minut, dy minuta, anan nështë kemi shku prej mëngjesit, kemi në i deri mbrëmje, edhe prapë, produkti që ju ka servu ndoshta publikut është veç një minut ose lidhje direkte një minut dë, në fakt na kemi qenë të nditën atje edhe normal që s'mundesh me i përmbledh kreqa që ndryshmërin edhe problemet ose sfida që të paraqiten në teren, po si do të qoftë na i përjetojna. Gjithsesi kemi një video e cila ka qenë bajag i virale edhe ajo për atë kohë. Na ndjekim së bashku. It is a first welcome. Atëm kjo mëmua.
është un paket mua një moment. Më mbaron aty për të ty. E di është të kam. E di është të kam. Că se poate afer, Fiorieta, bombă se sa po. Atë mirësesht. Edhe në qëtë rase kemi pas, do me thonë, qëtë situata të konë rase, kuna kemi dërgu se një alë shumë aherët në regji, që qëfar do në gjarje, shambull, që kjo shpërtime, me u dokumentu me regji, edhe nëse nuk kam ujtë me u dokumentu shambull në koreale. Pastaj, që kjo momenti shpërtimit është përdor edhe në edicion, kështu si fragment, dire sa na imi këthy këto në redaksi që me pru materialin të plotë. Pra, është një farë sigurie edhe vetë sinjali kur qëkojnë këtu edhe e shojnë ta prej regjisë edhe nëse nuk jena qatë ju për qatë live. 100% po themi në transmitim. Diçka që po du me underlidh me Florietën edhe me tregu është një sen shumë shqetsu, sa është që na kena shku, kemi najet ka 8 orë, e kena pru një produkt prej 2 minutave edhe prap jemi shonë rjetës sociale. Ndo këtë jemi njerës edhe punëtor që shonë mu mos shumë të. Kemi shku në verim, ju tregu qytetarve se qka të ndodhë atje, edhe prap se prap në fund në kanë thonë pëse kemi shku, ku që ka thonë me shku, vetë po e lipni që po shkane, a krej që kjo ka ndodhë, vetë që më pami në tëre në televizor me pas, na, të raportu se qka po ndodhë në verim. Me dit ata se qka të bo qa e pjesë, me dit ata se qka të ndodhë me kryetarët atje, edhe prap se prap ka pas njerës ullën, para kompjuterëve. Po, të shkëpjave të tyne, për nëzetit, po themi, mami. Po, edhe kanë thonë, kushu ka shtimi shku, mire kene. Jonë sulmu njerëzit, ka pas gazetarët cilët, edhe jonë sulmu, ma ketë se na, se përmende vetoni që nuk kena pas, dëme, kështu njerëzit të mdhaja të thejme, përveç frikës, normal që edhe ajo, tani na është pjesë. Po, prap se prap kemi pas ankesa, po nuk kemi ndalë, na gjdo dit kena pas njerëz për kunder them të këqeve, edhe të mirë që nga kanë thonë vazhdani, falimderi që po shkone, edhe falimderi që po raportani në ato pjesë. Êshtë një sakrific që më mendoj që burëm pak pëj pasionit, pëj dëshirës madhe për këtë punë, mbi gjitha. A, Fidan? Po, në fakt është pjesë e punës e gazetarit edhe kuptojmë edhe këtë aspekt, përshkak se një dit jemi herojnë, një dit jetër shohemi, dhe besoj që njerëzit kanë mendime të ndryshme nëse një gjë e tillë ndodhet edhe policisë së Kosovës që një ditë të shohet, pastaj një ditë tjetër të shpallet në heroj. Besoj që është e kuptueshme edhe për gazetarët, është pjesë e punës tonë. Secili gazetar i të venishit po ashtu edhe mediumet e tjera është profesionist për ta kuptuar këtë dhe besoj që është pjesë e punës të cilën ne e bëjmë gjatë gjithë kohës. Mirë, përveç veriut, ka edhe pjesë tjera të cilat po besoj një farforme karakterizojnë edhe stilin të të vërit gazetari. Fidoni me kronikat e ti për masakrët dhe luftën në këtë rast të Kosovës. Po, në fakt, nuk është shumë e lehtë për shkak se edhe pse ka ngaluar 25 vjet që nga lufta ka rrëfime të cilat ende nuk janë shpalosur për publikun. Dhe një farforme ku shkon dhe i viziton familje të shese dhimja është ende gjallë, është ende mbrenda njerëzve dhe kemi besa që në këto vjetë pun në të vëni kemi sjellur kronika ekskluzive, rrëfime të ndryshme të njerëzve, kemi filluar dhe një seri dëvërit profilin e figurave të larta të njerëzve që kanë vepruar dhe kanë ushtruar profesionin e tyre në Kosovë, pra në fakt është kemi sjellur disa profile, njëra është për një udhëheqësin e grupit Çakajt që ka qenë në PEI, në Bojsha Menich Murphy, kemi sjellur një profil të gjatë se kush ka qenë ky dhe po ashtu është drejtori në stacionit policor në Voshtre, pra një kriminal i dorës së parë që është Vucina Janićević, ajo që më ka shty me njës një seri të tjilë dhe kemi me sjellur seri të tjera, ka qenë se kur kam kërkuar në internet për profilet e tyre, nuk ka pas informacionet e tjela. Pra njerës që kanë bërë masakrat
Me të të mërshme në Kosovë nuk ka informacione për ta janë fantazme internet. Kjo gjem kam pegu dhe se bashku në një besed që kishë me redaktorët më dhecë të televizionit, kemi filluar edhe bërit profilin e këtyre figurave, se kush kanë qenë, në cilat krime kanë marur pjesë dhe është ka që habeshme se si Kosova dhe pas 25 vjetëve nuk ka një profil të këtyre njerëzve dhe këtyre emra që janë ashtë një orë për organet e rendit në Kosovë. Pra, su shumë shpejt të Venishit do të vazhdoj me kronikat e tjela dhe besoj që do t'ja dalë me ekipin, së bashku me kamermanet dhe me ekipin e tjerë. Së bashku me kamermanet, për thëtë, vetën. Televizion, dalimi, thashtë, me ndru pak edhe ma vetën. Dallimi mes televizionit edhe mjetë informimit tjera është kamera. Unë gjithëm nëse kini zotë bukur, je radiofonik edhe je për radio. Nëse le shkrum bukur, je për portal. Po kompletimi i ketë kësaj është edhe pamja, fotografia, që është kamera. Unë shpesh e marrë një shembull. Dhe ndo njëherë pamjet flasin më shumë se limit. Unë e qëta mundona me bo, e ku mësu prej Armand Shkullakët, nëse më lejot mja përmen edhe emnin, mu Armandi më ka mësu me gjiru edhe mi këshyrë lojmet me zotë shumë televizorit. Më thani, e shumë zonin edhe pej pamjet, nëse nuk e kupton për çka bëhet fjalë, nuk e ki kry punën mirë në teren. Qëta na mundon me bo në televizionin tonë. Në përmjet pamjet me figuru këjtë qajat që ka ndodhë. Shpesh e marrë shembo që mujmë ja bo dhe ju e pytin këtu, në gjarja me amodhe në Amerika që një mdhe qëtatorin. Unë i plët gazetari ja ku mbo thumi tri tituj që i manë ment në gjarjes një mdhe qëtatorit. Nuk manë, adin tituj të është pak problem, abidin ose një tekst bukur që e kanë ledzu ose e kanë thonë në radio, ose, po pamjet binë men me një arkullat, aeroplanit, kuj televizionin është qikë, abidin, bara kryesore televizionit po bie në kamera dhe munohë, mësë me bo hile për shembol, u përmene egzoni, arë, brej, apo dikush. Unë e munona, kur që shkojna në veri, mësë me shkuj njëti kamerman 2-3 dit të njëta, dhe me thonë, njani nësë shkën tanën, tjetëri shkën të martën, tjetëri të mërkurën, edhe kena bo një sistem që nuk ka ma nevoj me pyjtë cili kamerman sëtë ka me shku në veri. Edin, i pari ka shku të hanën, i dyti shku në të martën, i treti të mërkurën, përvesi nëse janë 2 ose 3 terene, i bjen me shku për herë 2 ose 3. Në fakt, nëse mundërlidh, vitin 2024 është shumë sfidë qenit gazetarit televizionit. Përshkak se një ngjarje që ndodhë para dite, ai lajm gjatë gjithë ditës ka me qarkullu në rrjetet sociale dhe në portale. Pra, do të jesh jashtëzakonisht kreativ që shikuesit të ketë një arsye që në lajmet qendrore në 8 në ora 20 mbrëmje, të ketë arsye pse tulet dhe të shikoj ty. Pra ti duhet të sillesh diçka për te asaj që është thënë gjatë gjithë ditës në rrjetet sociale. E kjo është sfidë në vete. Që do të jesh jashtëzakonisht kreativ për të sill ose për që dikush gjej kohë në mbrëmje, tulet dhe të shikojnë lajmet qendrore. Ditën e kanë shumë e vërtetë. Tund ditën nëpër telefonat, tashmë vetë se i kemi gjatë gjithë kohës në dorë. E besoj që këta kemi arrit. Lutem. Zgjak se shumë edhe e përmena, edhe pse jemi televizion i ri, shumë shpejt lajmet e të Venishit kanë qenë ndoshta më të shikuaret në Kosovë. Shumë e vërtetë. E kemi edhe një tjetër material të cilin po besoj do ta ndjekim së bashku. Se për çfarë bëhet fjalë, ndjeni vetë. Po profesor Nurdani, cila është pyetja juve? Flamuri shtetror i Kosovës është e çuhet u shkute. Vish flamurin e anë nga mirë. Po çfarë çfarë më thoshte me kish? Skel. A po më po? Situate. Ta shumë kesh. Në këtë formë qarkullimi për edhe në lalala. Lat jam vendu. Ke shndruar në mbyllë. Mbyllë. Çfarë thon? Kolona. Në fakt është edhe një gest i mirë ky. Okej. Hajde, ne 2-3. Ndoshëm disa nga upsat e nga disa kolegëve tonë, e po përsoj që upsa përveç vetonit, normalisht, ju të tre keni shumë për me tregu. Po, se na disku krejt na thonë që jena shumë serioza, rrimë edhe koridoreve.
Edhe ndoshta edhe kur ti shohin unsa ton thonë, po de kanë me kesh këta. Edhe unë ashtu në fillim e thash, seriozitetin jashtë derës se këto është pak më. Na kena relaksim situata. Te për bashkëpunim edhe na keshëm dask. Mm. Jo me ardhmë najt me neve, na njerëz të mirë. Po, nuk kemi sikaj serioz sa dukemi, ha? Po. Mu mbje me raportu ma shumë prej gjykatave dhe ka momente kur do me thonë djetë a nivelli seriositetin në gjykata, a kryon situata komike edhe atje, sidomos kur pjeset akuzumve jam politikan edhe kur gjykatë si merë në fillimesh donat personale dhe pytet për gjendjen financiare na pasurit e krejt politikan dhe jam publike e dina shifrat sa i kanë ata, edhe kur t'i pyt gjykatë si për gjendjen financiare, ata përgjigjen mesatare, edhe gjithmonë krijohet aty atmosferë gazmore pasaj. Edhe pasaj pyetja tjetër është për profesionin, edhe shambull një politikan që është aktualisht deputet, kur t'a pyt gjykatë si e marë si në nëshmem, si në nëqeshe, edhe aty krijohet pasaj situata. Situata komike. Pa dyshim, mos kishin qenë si këto situatat komike, apo si ajo kënga në mesin e gjuajtje, bomba... Nuk është kënga e parë, kjo dhe dhe tjera, zakonisht në teren, ka shumë upsa me këngë, zdipë se nuk ja kanë gjetë, edhe tjera. Për shambull, folë edhe me montazhera, prej terenit, me antë kamerës, ju thotë montazhera, besoj, i fatapu disa upsa, ku ju thotë montazhera, kjo është Ministria Drejtësisë, Kjo është, ju tregon prej terenit, kjo, fole, ka komunikime. Kemi pasur që me ishtu edhe ato gjatë videos. Ishte shumë knaci që ju pata në studio, ju falenderoj për këto që ndajtët me ne, ju uroj akuma terene më të mira edhe më të leta gjithmonë, sepse e di që është e vështirë, sidomos kjo pjesa kur situata është jashtë normales, kështu që jam shumë krenarë që ju kom kolegë. Ishte shumë knaci. Shkuzo, tani është koha që ta ndjekim një përmbledhje për deskun informativ.